Kërkoi të ikte nga kjo botë pas një cent, miliarderi tashmë zyrtarisht rok, ja çfarë ndodhi bosit. U deshën dekada, por ku kthenej ishte meluesi miliarderi gigantit me pakic, duty free shoppers më në fund i ka dhënë të gjithë aparatet e tij për bamirësi. Ati nuk i ka mbetur asgjë dhe nuk mund të ishte më i lumtur. Ai është 89 vjeçar dhe themeloi shitësin me pakic të aeroportit duty free shoppers me Robert Miller në vitin 1960. Grumbulloi miliarda ndërsa jetonte duke kursyer jashtëzakonisht shumë. Si filantrop ai ishte pionier i idesë së dhënies ndërsa jeton, duke shpenzuar pjesën më të madhe të pasurisë së tij me bamirësi në vend që të financojë një fondacion pas vdekjes. Shkruan Forbes, gjatë 4 dekadave të fundit ai ka dhuruar më shumë se 8 miliard dollar për bamirësi. Universiteteve dhe fondacioneve në gjithë botën nëpërmjet fondacionit të tij. Sipas Forbes, me fjalë të tjera, i ka dhënë 375% më shumë se sa vlera e tij aktuale neto. Shumica e bamirësive janë dhënë në mënyrë anonime. Bujaria dhe investimet e tij të shumta ndikuan tek Bill Gates dhe Warren Buffett për të filluar një fushatë që ka për qëllim të bindë njerëzit më të pasur për të dhënë të paktën gjysmën e pasurisë para vdekjes. A i dhuroj shumë atë majmi parash, si për shembul 270 milion dolar për modernizimin e kujdesit shëndetësor në Vjetnam, 3.7 miliard shkuan arsim, më shumë se 870 milion për të drejtat e njeriut dhe ndryshimet shoqërore, 62 milion për grande për heqjen e dënimit me vdekje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 76 milion për fushatat bazë për Obamacare, ligji miratuar që i siguron të gjithë amerikanëve të kenë akses tek sigurimet shëndetësore, 700 milion për shëndetin, 176 milion për Institutin Global të Shëndetit të Trurit në Universitetin e Kalifornisë e të tjerë. Më 14 shtator të këtij viti ai përfundoi misionin e tij prej 4 dekadash dhe nënshkroi dokumentat për të mbyllur edhe fondacionin e tij Filantropit e Atlantikut.